Andit Cani vjen 2-3 herë në javë në zyret e bashkisë së Gramshit, edhe pse nuk punon aty. 32-vjeçari I përket komunitetit të personave që nuk shikojnë dhe është diplomuar për gazetari e komunikim në Universitetin e Tiranës dhe zotron gjithashtu një diplom të nivelit master në marrëdhënie me publikun. Ata më kanë thënë që je jashtë profilit, do shohim strukturën, në 2016 më thanë do shohim strukturën në 2017-ën, po në 2017-ën do shohim strukturën në 2018-ën. Kam takuar kryetarin aktual në kohën kur ishte kandidat, më pati thënë do ta shikojmë problemin tënd, do ta marrim në konsiderat. Sipas ligjit për nxitjen e punësimit, çdo punëdhënës duhet të punësojë një person që I përket kategorisë së personave me aftësi të kufizuar, në çdo 25 punonjës të parë dhe nga një person shtesë për çdo 50 punonjës të tjerë të ndërmarrjes. Por ky detyrim nuk respektohet nga ministritë në institucionet e qeverisjes vendore. Nga 8 ministri të linjës që birë në arritit të siguron të dhënat, kishte vetëm 9 persona me aftësi të kufizuara të punësuar nga mira punonjës. Situata e punësimit për persona me aftësi të kufizuar është njësoj e zymt edhe në pushtetin vendor. Të dhënat nga 17 bashki tregojnë se 11 prej tyre, në total, kishin vetëm 44 të punësuar me aftësi të kufizuara, ndërsa 6 bashki nuk kishin asnjë të punësuar me aftësi të kufizuar. Por nga numri I personave me aftësi të kufizuar, nevojat e tyre për të punësuar, punësimi I tyre në Shqipëri është thuajse inekzistent. Fenomeni I punësimit për ne, përveç domethënies që ka për të gjithë të tjerët, përmban në vetvete së pari respektim dhe mbrojtje të dinjitetit njerëzor, por dhe rritjen e nivelit të standardit social-ekonomik. Si pas një publikimi të Institutit Kombëtar të Statistikave, 6.2% e popullsisë në moshë madhore në Shqipëri ka deklaruar se ka të paktën një aftësi të kufizuar, por kjo kategori ka dyherë më tepër gjasa të jetë jashtë forcës së punës se sa personat pa aftësi të kufizuar. Si vjet sa kam mbaruar studimet në drejtësi, pra në nivelin master për të drejtë civile dhe tregtare. Aktualisht jam duke kërkuar domethënë një punë e cila I përshtatet profilit tim. Gjë të cilën nuk kam arritur ta gjej për momentin. Në janar të këtij viti, ajo vendosi të aplikojë në platformën e punësimit të studentëve Excellent në administratën shtetërore, por nuk arriti të shpallej fituese. Ngjashëm me sektorin publik, edhe sektori privat nuk I zbaton kuotat për punësimin e personave me aftësi të kufizuara. Sipas të dhënave nga Shërbimi Kombëtar I Punësimit, gjatë vitit 2018 është bërë I mundur punësimi 138 vetëve, ndërkohë që për vitin 2017 ky numër ishte rreth 56% më I ulët, me vetëm 78 të punësuar në total. Inspektorati Shtetëror I Punës thotë se ka hasur problematika të theksuara në drejtim të zbatimit të ligjit për shkak të mos krijimit të fondit social të punësimit. Këto problematika priten të zgjidhen me ligjin e ri, që ka hyrë në fuqi në muajin mars të këtij viti, por që gjithsesi është ende I pazbatueshëm për shkak se nuk janë miratuar aktet nënligjore. Mos krijimi I fondit bënte vakumin ligjor që punëdhënësit t'i shpëtonin këtij detyrimi duke mos e adresuar deri në fund çështjen. Ndërkohë që vetë inspektorati, institucioni që ngarkohet për zbatimin e këtij ligji dhe që ligji jep të drejtën që të vendosë sanksione ligjore për mos zbatimin e tij, në kuadër të këtij ngërçi të këtij vakumi ligjor, kishte të pamundur të ushtronte kompetencën e vet. Ekspertët dhe aktivistët për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar ankohen se qeveria bën shumë pak për të siguruar qasje dhe qëndrueshmëri kësaj kategorie sociale vulnerabël në tregun e punës. Ato kërkojnë plotësimin e kuadrit rregullator me aktet nënligjore dhe trajnimin e inspektorëve të punës për zbatimin e legjislacionit. Ndërkohë, që nënvizojnë se qeveria duhet të krijojë kushte të favorshme për bizneset dhe kompanitë që punësojnë persona me aftësi të kufizuara dhe të investojnë më shumë në shkollimin e tyre.